mama, ku je? I ku je mo se unë qeve, sa fitove zgjerje të unë qeve, e, po me atë tenderin e filxonave që më premtove mu, në qa u po, e, apo, ike ti. E, mërë e drama, të morë të keqen ty, Enver Hoxha, bashkë me Ahmet Zogun, se 128 vjetë pushtet do rish, i hongre për mjes një hongre atë atë, dy i fësyven mes i tyve. E, mërë e drama të ka dalë këtu, e, ja ku je këtu, ja ku je, mërë. Je mund mes të filxonit, tu, mu si mretje me këmish, me atletet bardha, mu si sot një, e, qa kjo, mërë? Prit me... E, po qonë dhe se që ke ullë si për Erion Braqës, qonë dhe, qonë dhe, hiqa të, në themin e, se s'po del Erion Braqës në televizor, e, pas ke më lutë tjela, e, ne hiqa të, fanel në leshit, ma, se thonë rob, ka vesh antiplumë, hiqa dhe se janë gojtë e liga këto, hiqa dhe, edhe, dilë për jashtë të shi, dilë për jashtë, o, që konë këtë për jashtë, o, që konë këtë fare, hajde më mrena, hajde mrena, më si ti do rishë 128 vjetë më pushtet, unë dhe më dhe për jashtë, hajde, meni, hajde. A, mërë Lulito, ja ta morim filxonin e Lulito si njerë. Parjavu, Lulito, parjavu! Thas me lega ty, hopa! Ta shi, se janë thas me lega, se janë votat vjetë me unë zdi qo. Por, di që këtu e ke, vu e ke. Ere, e, t'ka dal e ne i shët ke që mlaj. T'ka dal i shët, po nuk e di se o shët me të shajtme. Se o Shqipria. Se o shtetë akërsita në një, ndonë duke filxonin. Unë zdi qo. Po, e, një sekundë. Se mund tjetë e ne bashkim këj përshemun. Së, hë, që bujnë shë. Së, hë, Sala, Holanda. Sala, Holanda. Po, e di që a keni mos u merë me këto, sët e ne me këto, shët. Po, i këfutja gjumit një 4 vjetë, la se mje strapasu, i mujnë fushat, mje bo, në telef mje bo. I këta shi, fi gjumë, twinkle, twinkle, lulli star, I was one, atë kejnë, lullu, ha. Ja dhe i lirë meta, bridhët tja knojmë i kongën e këti se i ngjire të hatri, la. Oj bu brec, ti gjithë ditë rritujec, bledhe grumbullo, po për ne si nuk legjo. Ece grumbullo, a fuval se nuk kamo. E si jam bodhe të konga, jam bukë shumë mjeshtër, po e përmirsojnë vetën nga dalë nga dalë. Po ku je mërë, precedenti kushtetutës, ku je? E, po, shuqyu që një të bojë qikë pushim, se jo amore frujmën e dhe ua grisa atletën gjitha t'yre batikardve t'uja, la. Ta shi, t'ka dal i shërë me i pasqyur gëzimi. Ta shi, e në shërë, e në mërzije modhe, e në pasqyur gëzimi, vetëm ty të ndodhin këto kombinimet qudishme, si biologjie, po, me kromozome, me X, me Y, se ua me shfare. Po, e rëndësishme është që mos zhiesh me njeri jene, po t'hongri hunda, mos e kruj, se është dorë me një shërë. Se, shërin me shumë mundësi e ke me këtë lënë që t'ka dali lënë këtu ke filxoni. Se kuj lënja thonë që nuk e mazë dajakunë, t'ke që mlaje se ti po t'futën dore, hopa, zgupëti. Po gjithë e si një ati që t'bi t'u në qafë, i them mos e boft kokrën e lekut. I boft i lache ato lek të votave që shqitën edhe bërë. Se i bon zjedhe si pazar i bon. Qo e shanë mjesën? Ere një gjonë aty, vota he kalavatri që kushka me shqit qa boni që në vazhe latë nomë, i posë gjithet për i brendi, i posë ja, i thotë filxonit gjitha këto, i thotë, mojë vesh, mos të ti them gjitha, unë se një këtu në filxonit gje, po lezë s'po ti them të shi, apo të ti them, një gje një që s'po ti them. Le, a, me që të kom shok, po të them. Bërështë, një dhe për të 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 të